Partizani zyrtarizon goditjen e parë në Mercato. Sebino Plaku është prezentuar nga klubi Kuqi i Kryqytetit si përforcimi i parë për sezonin e ardhshëm. Sulmuesi ka firmosur kontratën një vjeçare dhe do të nisë menjëherë përgatitjet me skuadrën e tij të re. Sebino Plaku kthehet të luajë në Super League pas dy sezonesh në kampionatin polak me ekipin e Slas. Kaq kohë që unë jam shkëputur nga ky ekip dhe më duk vetja shumë shpejt në shtëpi. Më parë Plaku ka luajtur në Shqipëri me Dinamon, Tiranën dhe Skënderbeun, ndërsa kthehet pas 11 vitesh te Partizani dhe kërkon të ndihmojë skuadrën e Kuqit të Kryqytetit të fitojë titullin kampion. Jam përpara i përgjithësisë, jo vetëm kashi këtyre njerëzve që kanë ardhur të më prezantojnë sot, por edhe atyre që janë jashtë, që quhen tifozët apo mbështetësit. Unë do të vazhdoj pjesën e historisë të ekipit, shpresoj të jem pjesë e këtij e kësa historie. Por për para garës për titull, Partizani do të luaj këtë verë në turet para eliminatore të Ligës Europës dhe si pas trajnerit Suleiman Starova, ekipi do të forcohet për të arritur objektivat. Ne po plotësojmë ekipin, po e pasurojm objektivat, duke qenë se kemi objektivat tradicionale të klubit që si kanë e klub tjetër. Partizani gjithmonë, s'po flas për tjerët, kundërshtarët tonë thonjë se po Partizani historikisht ka pas objektiv të detyrueshëm fitimin e kampionatit dhe kupës. Pas Sebino Plaku, synimi i radhës në Mercaton e Partizanit është mbrojtësi Ditmir Bicaj, i cili pritet bashkohet shpejt në grumbullimin e skuadrës drejtuar nga Starova.